Qytetarë të shumë dhe të vegjlit patën mundësi të ndiqnin një nga spektaklet më të njohura në botë, të teatrit të rrugës, Mobile Home, njeriu lëvizës. Organizuar nga ambasada franceze në Shqipëri me mbështetjen e Bashkisë së Tiranës dhe Aliancës Franceze. Shfaqja u ndoq edhe nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, i cili tha se kryeqyteti ka pasur aktivitete të shumta kulturore dhe shtoi se kjo traditë e bukur do të vijojë edhe më tej. Do të falenderoj shumë kolegët e ambasadës franceze, ambasadorin Kristin Vasak, që bashkëpunoi për të na sjellë një shije të veçantë të Francës. Diçka jo klasike, sportive, edhe mbi gjitha një dhuratë për fëmijët e Tiranës. Dhe besoj që për fëmijët e Tiranës, më e mira është gjithmonë përpara. Velia i theksoi se përkundër skeptikëve, të cilët mendonin se sheshi nuk do të arrinte të mbushë kurr, evente të tilla kulturore janë tregues se ky transformim e ka kthyer atë në një nga hapësirat më të preferuara për qytetarët e Tiranës. Për gjithë ata që mendonin që sheshi Skënderbej është shumë i madh dhe nuk do mbushej kurrë, ja ku është sot plot me fëmijë, plot me harë, plot me gëzim, edhe besoj që gjithë ardhmja e Tiranës do jetë plot me gëzim. Kështu shumë faleminderit miqve francez, edhe mezi pres bëjmë akoma më shumë gjëra të bukura bashkë. Krahas performimit të trupës franceze me shfaqjen Njeriu lëvizës përmes akrobacive në ajër dhe muzikës, spektakli vijoi me performanca të ndryshme edhe nga trupa e cirkut kombëtar dhe banda frymore e qytetit.